nga gjetjet e shumta arkeologjike të zbuluara në zonë. Pra, Divjaka i ka gjurmët e saj që në ndashtësi. Kërmimet e fundit të bëra nga një ekspedite e përbashkët shqiptaro-gjermane ka vërtetuar se i gjithë qyteti është ndërtuar mbi një plan urbanistik, i ndarë nga rrugët ende të treta, pra përbohi nga sistemi hipolamik, si në Apollonia. Pra, rënojat e qytetit antik të Arnisës tregojnë se ishte një qendër e krijuar minjëherë pas krijimit të Apollonisë dhe tepër e rëndësishme. Zoti Velo, më konkretisht na flisni pak për këtë eksperiencë të përbashkët shqiptaro-gjermane njëmujore. Atëherë, siç e thatë edhe ju, prej një muajsh po zhvillojmë një ekspeditë arkeologjike. Gjermanisë, Berlinit. Dhe nga këto kërrime arkeologjike kemi pasur si fokus kryesor dy pika të këtij vendbanimi, i cili njëra është sistemi i fortifikimit ose muret rrethuese të qytetit, ndërsa pjesa tjetër ka të bëjë me banesat e qytetit antik të Babunjës. Rezultatet deri tanishme janë në aspektin shkencor janë shumë të mira dhe mbretërëse për një vendbanim si Babunja, e cila krahasuar me